Mirëmbrëma të gjithëve, mirë se takohemi në argument. Janë mbushur 100 ditë të funksionimit të kësaj përbërje qeveritare, plot me sfida, dy prej të cilave më të theksuara. Do të thoja, njëra pak më herët e trashëguar që më herët është kontesti me Bullgarinë, i cili për fat të keq po pengon dhe po bllokon edhe integrimin e vendit në Bashkimin Evropian. Dhe sfida e dytë është pandemia e cila çdo ditë po ndëgjojmë për shifra të mëdha të infektuarve dhe shifra të mëdha gjithashtu edhe të personave të cilët për fat të keq humbin dhe jetën. Për dilema të shumta gjatë këtij 100 ditësh të qeverisjes, por dhe sfidat të cilat po e presin vendin në periudhën në vazhdim nga prizmi i tij, sonte në argument flet zëvendës kryeministri i parë në qeverinë e Republikës së Maqedonisë së Veriut, zoti Artan Grupi. Mirëmbrëma zoti Grupi. Mirë se erdhët në argument. Mirëmbrëma edhe për ju, për gjithë shikuesit e televizionit shtetëror dhe faleminderit shumë për ftesën dhe hapësirën. Kam kënaqësinë që ju kam në studio. Zëvendës kryeministër i parë, risi në këtë përbërje qeveritare. A do të bëheni ju, zoti Grupi, edhe kryeministri i parë shqiptar në Republikën e Maqedonisë, në qeverinë e Republikës së Maqedonisë? Një pyetje drejt për drejt, por pse jo? Me rëndësi, pse jo ishte edhe fushata e jo një pjesë e motove shumë kreative që i kishim gjatë fushatës para zgjedhore, po më me rëndësi se kush do jetë emri dhe cili person apo cila do tjetë kryeministre e parë shqiptare ose shqiptar i qeverisë Republikës së Maqedonisë së Veriut, është fakti që u arrit të thehet edhe tabuja e shtyllës së fundit të pushtetit monoetnik dhe të një vendit të rezervuar absolutisht vetëm për komunitetin Maqedonas e që ishte kryeministri. Më herët atë tabu e thyëm me kryetarën e kuvendit, duke zgjedhur një shqiptar në kryet kuvendit, e thyëm tabun edhe të një kandidatit të përbashkët për kryetar shtetit, si që ishte zoti Pendarovski, kandidat edhe i Maqedonasve, edhe i shqiptarve. Gjithashtu u thyen shumë tabu, si me Ministrinë e Punëve të Brendshme, Ministrinë e Mbrojtjes, jam me Ministrinë e Punëve të Jashtme, Ministrinë e Financave, Administratës, çështjeve informatike. Është fakt se keni shumë ministri të rëndësishme në këtë përbërje. Me kryetar të gjykatës, me kryetar të gjykatës supreme, me kryetar të gjykatës kushtetuese, me kryetar të Federatës së futbollit, me avokat shteti, me avokat populli, me gjitha këto pozitat të cilat ishin absolutisht të paprekshme për shqiptarët, në 20 vitet e fundit, tashmë u thyen të gjitha ato tabu, ato kështjellat të rezistencës së çasjes monoetnike ndaj politikës dhe pushtetit, dhe kjo është një merit e jashtëzakon e zotit Akmeti dhe Bashkimit Demokratik për Integrim, për arsye se ju mundësuar shqiptarve të synojnë majat e pushtetit dhe të tregojnë aftësitë e tyre për të zbatuar atë pushtet në mënyrë më të mirë të mundshme, sepse nuk ka asnjë kritik. Ndaçit për zotin Xhaferin, ndaçit për zotin Nuhiu, ndaçit për zotin Besimin, ndaçit për zotin Osmani, për zotin Bekteshi, apo cilin do të qoftë, do thotë që ka prirë pushtetit në nga radhët e Bashkimit Demokratik për Integrim. Do thotë përtej emrit është me rëndësi që në kuvendin e Republikës së Maqedonisë së Veriut, në 100 ditën e fundit të kësaj qeverisje aktuale, do zgjidhet një kryeministër shqiptar me të gjitha të drejtat politike si që ka tash zoti Zaev, si që ka pas më herët, dhe zoti Gruevski apo kryeministër tjetër. Jo, ju pyeta thjesht për faktin se ju për nga hierarkia në qeveri jeni njëri u i dytë mbas zotit Zaev, mbas kryeministrit. Pastaj në Bashkimin Demokratik për Integrim jeni një figurë, një nga figurat më të rëndësishme, do të thoja, shef kabinetin i kryetarit Ahmeti, jeni sekretar i përgjithshëm, se sigurisht se çdo parti përcakton apo i rregullon ato projeksionet e veta se si veprimtari politike sigurisht edhe për këtë pjesë, por edhe duke qenë edhe fan si futbollit, ju e dini shumë mirë se çdo ekip synon fitoren, çdo lojtar që është në lojë synon të jap golin, apo do të mjaftoheni vetëm me pjesëmarrje? Mjaftohem të jem pjesë e ekipit zotit Ahmeti, shumë sinqerisht ju them, me shumë modesti, pa asfar agende tjetër, pa asfar prapavije në këto komende, sepse besoni, do jem kështu
do dal pak nga modestia, në politikë jam kyçur nga një jetë shumë e mirë për veten time dhe për familjen time, nga një jetë shumë e rehatshme. Do thot rrogë më të vogël se sa në politikë nuk kam marr asnjëherë në jetën time. Gjithmonë kam pas, do thot 4 fishin, 5 fishin e kësaj rroge të cilën e kam pas sot. Dhe jam kyçur sepse në fakt i besoja Zotit Ahmetit dhe i besoja që ai do sjell barazin për shqiptarët Republikën e Maqedonisë së Veriut. Duke sakrifikuar rahatin time personale, financiare, ndaqë, çfarë do të qoftë lloj, shoqërore, familjare, për të bërë pjesë e ekipit ti dhe për të ja mundësuar fëmijëve të mi të thonë, po, babi më ka qëndruar në krahët e Zotit Ahmeti, në kohën kur është bë historia, sepse vlerësoj që politikat e tia, afatgjata, politikat e tia, filozofia e ti politike është aq e thellë, sa që do bënd të krenon të gjithë fëmijët tanë, dhe unë me gjithmonë me plot mburje e them dhe me plot bindje e them që për mua është rilindas i fundit, është vazhdimësi e frymës Hasan Prishtinës e gjithë rilindas dhe frashërlin e të tjerë dhe prandaj me shumë knaci jam pjesë e ekipit ti dhe fare pak ka rëndësi se pozitën në të cilën jam gjersa jam afër ti. Që sem të drejtën dhe i thash para sa ditën në telefon, unë shumë më komon ndjehem në parti, afër ti në të gjitha takime, se sa në çfarë do të qoftë detyre tjetër të cilën më ka besuar, por duke qenë që jam këtu ku jam, dhe jam pjesë një ekipi të jashtëzakonisht Bashkimit Demokratik për Integrim në Qeverisje, vlerësoj se duhet të bëj bashkë me kolegët e mi më të mirën të mundshme, të çfarë do të qoftë ekzekutivit të mëhershëm, i cili ekzekutiv do duhet lë gjurmët për të nesërmen, jo më për të djeshmen e për të sotmen, po të jeti përputhshëm me sfidat të cilat janë para nesh. Prandaj, qoftë, cili do qoftë nga këto të jetë kandidat për kryeministër, apo edhe jashtë partisë politike Bashkimi Demokratik për Integrim, siç jo rallë herë ka befasuar Zoti Ahmeti, apo edhe nga antarë tjerë Bashkimi Demokratik për Integrim, me rëndësi është se ne të dy, sonte po flasim, se kush do bëhet kryeministër shqiptar, jo a do bëhet, po kush do tjetë personi cili do të bëhet, dhe kjo është e arritura më e madhe. Në vitin 2016, kur për negocionim fillimisht me VMRO dhe PMNE-n, më pastaj me Lidhjen Social-Demokratet të Maqedonisë, u thyet tabuja e kryeparlamentarit parë shqiptar. Ju kujtohet zgjedhja e Zotit Xhaferi se si u përcoll me ngjarjet e 27 prillit me 4 muaj gjysmë seancë konstitutive, dhe gati se me linqim të deputetve dhe kandidatve për ministra dhe kryeministër në salën e pres qendrës në kuvend. Kjo ndodhi me 27 prill të 2017. Në fund të gushtit, në Mosgabim, me 30 gusht u zhvillua qeveria, ndërsa kryeparlamentari disa ditë më herët, nuk kishte as lajm që po zgjidhet një kryetar parlamentar shqiptar në kuvendin e vendit ton, për arsye se u thye tabuja në vitin 2017 dhe tashmë është bën natyrshme që një shqiptar t'i pri kuvendit edhe t'i pri njërës prej tre pozitave më kryesore në vend. E njëta do ndodhe dhe me pozitën e kryeministrit të vendit. Do thotë sa po të bëhet ky kryeministër apo kjo kryeministre për herë të parë, të nesërme, në mandatin e arshëm, nuk do tjetë qudi të udheqë, edhe me gjysë për mandatit 2 vite, apo edhe me mandat të plot për 4 vite, sepse ky vend do të bindet se politikat e inkuadrimit, politikat e kohezionit shoqëror, si sjellin dobi vetëm këti vendin. Në qofë se më lejoni vetëm një digresion shumë të vogël. Ju kujtohet, në bas luftës 2001 me ndryshimet kushtetuese thuashte që ka marrë fund Republika Maqedonisë së Veriut për arsye të ndryshimit të statusit juridik të shqiptarëve në kushtetut. Nuk ndodhi asnjë gjë. E njëjta më pastaj vijoi me ndarjen territoriale. Ju kujtohet se si u okupua ndërtesa e komunës në Struk kur kryeministri ishte Vlado Buçkovski dhe desh aty u dosh në zjarre gjithë komuna nga protestuese sepse po mbahet ndarja territoriale, dhe Strugës për i bashkohen disa fshatra që të kryohet shumis shqiptare për të udhequr nga një shqiptar për ertë parë në histori si që ndodhe me Zotin Ramiz Merko, apo edhe me Kërqovën pastaj, apo edhe me Qajirin, edhe me shumë komunat tjera. Ndarja teritoriale, decentralizimi. Po të njëtat protesta i kishim edhe për flamurin komtar, bile edhe abrogoj gjykata kushtetuese ligjin për përdorimin e flamurit. Ju kujtohet greva dhe protestat e deputetve me gjitha ato tengjeret në për kuvend kunde legalizimit të Universitetit Shtetëror të Tetovës në vitin 2004. Do të thotë, asgjë e keqe nuk i ndodhi Maqedonisë nga të drejtat të cilat ju dhanë shqiptarve në
hapat fillestar drejt barazis, qoftë ajo flamuri, qoftë gjua, qoftë universiteti, qofshin administratorë, qofshin rrugë, qofshin deponi, qofshin kanalizime, qofshin ujësielsa në përvend banime shqiptare, qoftë çfarë do qofte drejt elementare për komunitetin shqiptar në këtë vend, nuk I soli asnjë të keqe këtij vendi, po përkundrazi krijoi qytetar më lojal ndaj shtetit për arsye se shteti filloi të demonstron lojalitet ndaj qytetarëve dhe kështu përforcua koezioni shoqëror dhe hap pas hapi zoti Ahmeti, do thotë që nga 2001 deri më sot hap pas hapi arriti që kjo barazi të bëhet e pranueshme edhe për Maqedonasit dhe të bëhet e pranueshme që edhe një shqiptar të bëhet kryeministër I këtij vendi, pse jo nesër me mandat të plot e pse jo pas nesër edhe një kryetar shteti. Dakord. Atëherë, zoti Grubi, sot humbëm dhe një betejë nga ajo lufta e përgjithshme me palën bullgare dhe tani për të vazhduar rrugtimin e vendit, rrugtimin integrues të vendit, çfarë më tej? Çfarë duhet të bëjmë? Nuk ka alternativë tjetër vendi ynë, nuk kemi alternativë tjetër as shqiptarët, as maqedonësit, as turqët, as romët. Cili është ai mekanizëm që lejon alternativa të shkon drejt integrimit të vendit në bashkimin e Europian. Këmbëngulësia dhe kompromisi me palën bullgare për të zhbllokuar procesi I zbatimit të marveshës së fshinësi së mirë të arritur me 2 gusht të vitit 2017 dhe vetëm në këtë mënyrë, ashtu si që këmbëngullëm edhe me palën greke për të arritur marveshën e presbës pas një kontesti gati se 3 dekadësh dhe për mbyllje e sukseshme e ti. Kishim fatkeqësinë në këtë proces që gjatë finales negociata me palën bullgare të zhvillohen edhe zgjedhjet prezidenciale në Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe jo vetëm prezidenciale, por edhe zgjedhje për Senat, edhe zgjedhje për Kongres, edhe zgjedhje për guvernator në shtetet e veçanta të Shteteve Bashkuara të Amerikës dhe nuk ishte përqendrim ndoshta shumë të madhe dhe të Washingtonit, po ndoshta edhe të Brukselit drejt zgjidhjes së kontestit me fqinjën tonë. Zotë Grube, tu do të isha pak të ndërlidhe me ju, ju thoni se duhet të ndërhy tash e të tje dhe faktorin ndërkomtar për t'i shtyrë proceset. Me gjitha to, qofte dhe të mbetet si një problem apo një çështje në nivel bilateral. Kjo çështje duhet zgjidhur. Si duhet të zgjidhet? Cili është kushti? Në cilën pjesë duhet të hiqet dorë që Bullgaria ta heqë veton? Nuk duhen të shihen të shkëputura proceset. Gjithçka është pjesë e një vazhdimësi e një procesi. E dini çështjen e emrit, do të thotë kontestin që e kishim me tash po dalë që pjesa me Bullgarin, kontesti po nxjerr të lashe pak më të mëdha se sa është që ishte më I vështirë. Problemi me Greqinë. Është goxha më I vështirë problemi me Bullgarin, por unë besoj që do të ketë zgjidhje dhe ky problem për arsye të përkushtimit të palës tonë, të qeverisë tonë, po dhe të gjithë qytetarëve që këtë vend ta shohim të integruar në Bashkimin Evropian. Tashmë vendi ynë është antar I NATO-s që ishte synim I gjithë qytetarëve, por në veçanti të shqiptarëve, të cilët gati se në 98% mbështesnin antarësimin e vendit në Aleancën Veri Atlantike dhe shikni si jetike për fatin edhe të komunitetit tonë, por edhe shtetit edhe të bashkëqytetarëve tanë, dhe kështu që u rrëmbullaksua ajo me një guxim të pashos të qeverisë së kaluar për t'u qasur zgjidhjes së problemit ndryshimeve kushtetuese dhe zbatimit të marrëveshjes së presbës. Në esencë, ndoshta kishte një përshtypje në publik që marrëveshja me Bullgarinë do të jetë shumë më e lehtë dhe marrëdhëniet tona me Sofiën zyrtare do të jenë shumë më të lehta kapërcyeshme drejt integrimit në Bashkimin Evropian. Kjo që thoni se kishte një qasje se kjo çështje do të kaloj pak më lehtë. Dhe pikërisht ky qëndrim apo kjo ide, ndoshta edhe servimi për 28 vite me radhë që problemi me palën greke është shumë më I madh se sa me palën bullgare. Tani, sikur le përshtypje se qeveria mendoi apo se do t'ja hedh shumë lehtë Bullgarisë dhe do të vazhdon procesin e integrimit, apo thjesht ju doli situata nga duart, nga binarët, qa u bo sebepi, si them, që erdi deri të kjo situatë, sepse Bullgaria nuk ndalet, vazhdon të qëndroj në ato pozicionet e veta, që duhet të regulohet pjesa historisë, kontestuese që është,
Pra nuk... kemi të bëjmë me etnogjenezën dhe me identitetin, me gjuhën. Nuk është situatë e njëjtë, për arsye se Bullgaria shumë më vonë u bashkan gjithë komunitetit euroatlantik dhe në veçantë i bashkimit evropian, ndërsa Greqia ishte aty antare dhe që nga fillimi i kontestit Greqia ishte pjesë e klubit ku ne po synonim që ti bashkan gjitemi. Çështja me Bullgarinë u adresua në vitin 99 dhe vitin 2000 me arritjen e një marrëveshje fillestare, e cila lejoi zhvillimin e marrëdhënieve bilaterale deri në vitin 2017 pas një farë pengese të inkuadrimit të shtetit tonë, qoftë në OKB, qoftë në organizata tjera multilaterale, kështu që nuk ishte ndonjë sfidë e veçantë përkundër problemit me emrin, e cila edhe me rezolutë organizatës së Kombeve të Bashkuara ishte përcaktuar si çështje midis dy vendeve tona dhe pengonte integrimin e Maqedonisë në Maqedoninë së Veriut tashmë në NATO, në Bashkimin Evropian dhe në organizata tjera. Kishim emër të përkohshëm, ish Republika Jugoslave e Maqedonisë. Do thotë janë dy dimensione të ndryshme, ndërsa problemi me Bullgarinë tashmë i qaset gjuhës, i qaset kulturës, i qaset historisë dhe është shumë dimensional dhe ka të bën prek me thelbin e identitetit kombëtar të bashkëqytetarëve tanë Maqedonas. Prandaj po pyes nga cila pjesë duhet të hiqet dorë. Nëse da. Pala Bullgare kërkon që shtetë formësia e Maqedonisë të njihet prej vitit 1945 këndej, si do të vendoset, nga çka do hiqet dorë? Shteti i Maqedonisë tashmë është i garantuar sepse është pjesë e Aleancës Veriatlantike. Do thotë në qoftë se kur do qoftë ka pas pretendime më herët, qofshin ato identitare, kulturore, historike, territoriale, të komunitetit, të pakicës, tashmë kanë marrë fund me antarësimin e vendit tonë në NATO dhe në NATO në veçanti dhe me vendimin për të hapë negociata me Bashkimin Evropian. Tashmë ne jemi vetëm në pritje të mbajtjes së konferencës ndërqeveritare Maqedoni-Bruxelles për çeljen formale të negociatave, sepse vendimi për të hapë negociata u mor qysh më herët me vendin tonë në muajin mars në mos gaboj të këtij viti, gjersa sa po fillonte pandemia. Kështu që vendi ynë, bashkëtetarët tanë, nuk duhet të heqin dorë nga asnjë gjë, për kundër, mendoj që fqinët duhet të heqin dorë nga historia për të mbajtur peng të ardhmen. Balkani prodhon shumë më shumë histori se sa që mund të konsumoj atë, dhe prandaj, po në mban peng nga ecuria jonë drejt integrimeve e para rajonale, integrimeve disë vendeve tona, bashkëpunimi më i madh tregtar me disë vendeve tona, dhe më pastaj dhe integrimit në Bashkimin Evropian. Tash e keni parasysh që në fshiun tonë... Kush e ka fajin për këta? Bullgaria. Maqedonia nuk ka asnjë faj, sepse i ka bërë që gjitha që është pritur nga Maqedonia. E ndryshuam emrin, e ndryshuam kushtetutën, bëm reforma thella, rumbullaksuam pjesën normative të marrëveshjes së Ohrit, zbatuam ligjin për përdorimin e gjuhëve, bëm reformat në fushën antikorrupsionit duke miratuar ligjin reformues bashkë me opozitën dhe zgjedhjen e komisionit për antikorrupsion, bëm reformat në gjyqësor, bëm reformat në prokurori, ligjin për këshill gjyqësor, ligjin për gjykata, ligjin për prokurorinë të përgjithshme, miratuam gjithsa këto me 2/3, do thotë duke përfshirë dhe opozitën. Bëm reforma në administrat, i filluam, sepse ato nuk përfundojnë do të kaq shpejt. Bëm reforma të plota në sektorin e sigurisë, duke reformuar në tërsi Agjencionin për Siguri Kombëtare, duke larguar atë nga Ministria e Punëve të Brendshme, Agjencionin për Zbulim, Ministrinë e Punëve të Brendshme, vetin në polici, dhe të gjitha ato të cilat i kishim si detyra, nga raporti Pribez, nga konkluzat e Këshillit të Bashkimit Evropian, vendi ynë, klasa jonë politike, me në mënyrë shembullore i plotësoj dhe i realizoj. Nuk ka vendi jonë, nuk ka kjo klasë politike asnjë faj të vetëm për ngjesjet të sotme. Faji vetëm është tek bllokada dhe përdorimi i të drejtës së vetos nga njëra prej anëtarëve si e drejtë e funksionimit të Këshillit të Bashkimit Evropian. I shihni reagimet nga vende tjera, qoftë nga Gjermania, Holanda, qoftë nga të gjitha vendet e Bashkimit Evropian, nuk pajtohen me këtë vendim të Bullgarisë për të bllokuar antarësimin tonë në Bashkimin Evropian. Në fakt jo antarësimin, po çeljen e negociatave me Bashkimin Evropian. Po megjithatë, edhe pse janë kundër, nuk arritën dot që ta bindin palën bullgare. Këtë nuk e përfundova, do të thotë se kontestin e kisha që e gjithë ky komplikim po ndodh në kuadër të një situate politike të ndërlikuar në Bullgari me protestat të vazhdueshme brenda një viti, të cilët kërkojnë rënimin e qeverisë atje,
rritjen e sipër në një parti opozitare të cilën e përfaqëson edhe kryetari I shtetit, varësia e qeverisjes nga zëvendës kryeministri dhe ministri I mbrojtjes Karakaçanov, I cili në fakt edhe kanoset me braktisje të qeverisë, dhe në situatat të tilla, duke marrë parasysh që në mars do të kenë zgjedhje parlamentare, asë njëra nga partit politike nuk e gjenë guximin që ti qaset kësaj problematike në mënyrë konstruktive që të gjindet një zgjidhje në frymën europiane. Prandaj, e vlerësojmë që pas zgjedhjeve në muajin mars në Bullgari do tjetë shumë lehtë që me fshiun ton të arrim gjuhë të përbashkët. Gjithsesi se këtu do të duhet që ta mbështesim kryeministrin Zaev në përpjekjet e veta për të zhbllokuar procesin dhe për të shkrirë marrëdhëniet midis Shkupit dhe Sofjes, duke bërë përpjekje që të demonstronë që jo I gjithë një popull mund të jetë me primesa fashiste apo me primesa çfarë do qoftë të tjera, mund të jenë udhëhecit, mund të jetë një klasë politike, mund të jetë një grupacion, por nuk mund të jetë një popull I tërë, një shtet I tërë në I tillë apo I këtillë. Nuk ka shansë që çdo qytetar I atij vendi të jetë I radhitur me një ideologji politike, siç nuk ndodhet edhe këtu. Prandaj vlerësoj që në shekullin 21 dhe me fjalorin, me filozofinë e re politike e cila mbretron jo në Maqedoni, jo në Europë, por në gjithë globin, nuk ka vend për etiketimet generaliste për një popull të tërë, për një shtet të tërë. Dhe këtu e shoh mundësinë e hapjes së korridorit për dialog goxha më konstruktiv midis dy palëve tona, por ndoshta edhe pas zgjedhjeve të muajit mars. Të shpresojmë, po deri në gjetjen e një zgjidhje, ne nuk mund ta dimë saktë se kur mund të ndodhë dhe nuk mund ta dimë saktë se kush do t'i fiton në zgjedhjet në Bullgari. Pa marrë parasysh në vendin ton nuk mund të ketë devim nga rruga europiane. Nuk mund të ketë devim nga reformat. Tani, a është saktë se pala shqiptare në gjithë këtë situatë marrë parasysh dhe kontestin me Greqinë mbi 28 vite, marrë parasysh dhe këtë blokat të Bullgarisë e cila mund të zgjasi, nuk, parashikimet nuk është që janë shumë të sakta se deri kur, dhe pala shqiptare si që thashë është pal kolaterale këtu. Ju po thoni se mbështesni zotin Zaev, deri kur është ajo pika që shqiptarët mund të lejojnë të mbështetet një politike e tillë dhe të bllokohen proceset. Një politike e tillë e keni fjalën gjersa zoti Zaev apo cila do të qofë qeveri është orientuar drejt NATO-s, drejt Bashkimit Evropian, drejt partneritetit me Komunitetin Euro-Amerikan, gjithsesi se do e ketë mbështetje. Po, deri në cilën pikë para shqiptare mund të konsideron këtë si çështje apo si kontest mes dy palëve, mes Maqedonasve dhe shqiptarëve. Ku janë shqiptarët në këtë mes? Maqedonasve dhe bullgarëve. Maqedonasve dhe bullgarëve, po. Shqiptarët janë drejt për drejt të kyçur në këtë proces, siç ishin të kyçur edhe në procesin e zgjidhjes së çështjes së emrit. Në çështje se ju kujtohet, edhe kur e ngrin dialogun ish qeveria Gruevskit me 2-3 qeveritë që u ndryshuan në Greqi, ishte pikrisht zoti Akmeti ai i cili mbante gjallë këtë linjë të komunikimit dhe bënte vizita të shpeshta në Athinë, duke mbajtur dialogun gjallë dhe çështjen gjallë drejt zgjidhjes së mundshme, sepse këtu në këtë vend, pa marrë parasysh interesave të momentit, të qastit, ka një politikë të qëndrueshme të udhëhequr nga filozofia politike e zotit Akmeti për integrim rilindas euroamerikan të shqiptarëve në këtë vend. E njëjta ndodh edhe sot me palën bullgare. Shqiptarët janë të kyçur kryeput në gjithë procesin e negociatave, qoftë me Greqinë, qoftë edhe me Bullgarinë. Bile tash kemi edhe ministrin e punëve të jashtme zotin Osmani, i cili po udhëheq këtë proces të negociatave dhe nuk duhet ketë asnjë dyshim tek shqiptarët që mund të ketë agjenda të ndryshme sepse këtë nuk do ta lejojmë ne. Gjersa ne jemi të bindur që partnerët tanë të shfaqet pa kënaqësi. Absolutisht jo. Nuk do të lejojmë që të ketë devim nga rruga europiane, që të ketë devim nga partneriteti jon strategjik euroamerikan, që nga antarësimi jon në NATO, nuk mund të ketë kthim prapa. Ne këtë kemi thënë edhe me vija të kuqe në çonse ju kujtohet në fushat, që nuk mund të ketë kthim prapa nga marrveshja e Okrit, nga marrveshja e Prespës dhe marrveshja e fqinjësisë mirë. Rruga euroamerikane e shtetit ton dhe e përbashkët e jona shqiptaro-maqedonase dhe shqiptarëve të tjerë
nuk mund të ketë drejtim tjetër, nuk mund të ketë lakesa, por është në trajektore drejt për drejt drejt Brukselit dhe Washingtonit. Zoti Grubi, a mund të konsiderohet kjo si një bumerang për palën Macedonase, marë parasysh se një gjysëm shekull të kaluar, shqiptarët kanë qenë të diskriminuar, ka pasur asimilime, ndoshta më dje dhe ndryshimin e mbiemrave në ski, në of, në viç, dhe tani përveç një kërkim falje, për shembull, a duhet që të mirët parasysh që kjo qeveri, apo shteti, të bën një dëm shpërblim ndaj shqiptarve, si qytetar lojal, si të këti shteti, dhe pa i bërë ato procedurat, ato birokratike që janë për dokumentacion të kthehet, më dhanë, mbi emri autokton si që kam pasur, sepse kemi pasur edhe asimilimin të toponimeve të shumëta në këtë vend. Tezë interesante, dhe ndoshta ju më larë se sot e kisha këtë bisedë, që ndoshta bashkëtetarët tanë Macedonas, do të adin që shqiptarët, bashkëtetarët të tyre shqiptarët, ta shë kuptojnë se si ata ndjehen. E dini, shqiptarëve ju mohosht e drejta e gjuhës Shqipe, ju mohosht e drejta e universitetit, ju mohosht e drejta e flamurit, dhe kishte tendenca, jo nga Macedonia e pas Jugoslavis, po prej më herët kishte këto tendenca për asimilim, ju e dini numrin jashtëzakonisht të madh të shqiptarëve ortodoks të asimiluar në Macedonas ortodoks, ju e dini numrin jashtëzakonisht të madh të shqiptarëve katolik gjithashtu të asimiluar, po dhe shqiptarëve me besim islam me ndryshimin e mbiemrave apo detyrimin e tyre që të paraqiten, do thotë si Macedonas musliman apo edhe jo si shqiptar në fakt, vetëm si Macedonas. Kështu që në këtë prizëm të pikpamjeve tuaja të cilat i parashtroni, vlerësoj që bashkëtetarët tanë Macedonas në qofë se ndalen për një moment dhe do shohin që kanë bërë politika të gabuara ndaj fëshinjve të tyre të parë, në cilët bashkëtojnë dhe ndajnë të njëjtin diell, thithin të njëjtin ajër, dhe kanë bërë padrejtësia historike, dhe kjo që po ndodh tashi me Bullgarinë, me Sofjen zyrtare, ndoshta do duhet të jetë një kampanë alarmi për jo vetëm për qeverisjen Macedonase, për të gjitha partitë politike Macedonase në këtë drejtim, zoti Grubi, që pak të reflektohet në këtë situatë dhe të ketë një lloj dëmshpërblimi. Tash, po punohet për arsye se po arrim drejt barazis. Folëm qysh në fillim që kryeministri po bëhet shqiptar, krye parlamentari po bëhet shqiptar, kryetari shtetit po është konsensual, keni zënë kryeministër të parë, ministër të financave, punëve të jashtme, mbrojtje. Mirë, thotë po punohet drejt barazis, okay, po punohet drejt. Ato janë poste kushe? Politike, ato janë emrime politike, jo, ato janë barazi. Po flas në rregull, po flas për integrimin e shqiptarëve, integrimin e plotë të shqiptarëve në institucionet si shqiptar profesionist, që unë nuk dyshoj që nuk ka në Maqedoninë e Veriut shqiptar që janë profesionist, të ketë të punësuar në për drejtori, qendra të ndryshme të cilët akoma edhe ditën e sotme ndoshta janë mollë ndaluar për një shqiptar profesionist. Për shembull, në qendrën konservatore në kuadër të qytetit të Shkupit ka 0 shqiptar të punësuar. Po në qendrën konservatore në nivel të Republikës drejtori është shqiptar. Vetëm një. Po drejtori është shqiptar. Integrimin e shqiptarëve profesionist, nuk po flas për emrime politike sepse qeverit vinë e shkojnë. Sot mund të kemi ministrin e sistemit politik, mund të jetë zëvendës kryeministri parë shqiptar, po nëse shqiptarët integrohen, mirë fillin në këtë shoqëri, mendoj që nuk do të jetë shumë e rëndësi pastaj kush është ministri i kulturës dhe pse duhet të jetë shqiptar. Kur kanë qenë shqiptarët më të integruar se sa janë sot? Kur kanë qenë shqiptarët më të përfaqësuar se sa që janë sot? Kur kanë qenë shqiptarët më shumë pjesë administratës, politikës, jetës shoqërore se sa që janë sot? Po keni drejtues shqiptar në çdo institucion. Nuk ka institucion të vetëm në të cilën nuk ka ndonjë shqiptar. Nuk ka institucion. Mund të ketë njësi të ushtarake apo policore të cilët akoma po rezistojnë, që të hynë ndonjë shqiptar, edhe pse në një prej tyre tashmë ka ndryshim të tillë, do të ketë ndryshime edhe në të tjerat, besoj shumë së shpejti, dhe nuk do të ketë institucion. Nuk ka mjek shqiptar i cili është i papunë. Nuk ka
spital ku nuk ka një shqiptar, qoftë nga roja deri te drejtori, nga motra medicinale deri te mjeku. Po ju e dini, bëni ndallimin 15-20 vite më parë dhe bëni ndallimin sot. Për lutem, është desh të korruptosh rojen Macedonas në derë, vetëm që shkosh të vizitosh të smurin familjar. Sot, ku do të rokasish ke shqiptar, i ke dyrë të hapura, daqit në kadastër, daqit në Ministrit Brojtjes, daqit në ujqësjellës, daqit në spitale, daqit ku do të qofë në qeveri, në kuvend, në prezidencë, nuk ka derë kur shqiptari nuk mund të hapa ta qofë edhe me një telefonat, apo më stanje një person. Integrimi i shqiptarve është në fazën më të avansuar se kur do të qoftë më herët. Dhe këtë e dëshmojnë institucionet. Do të thotë janë punësuar mbi 25.000 shqiptarë në administratën e shtetit. Afërsisht 20.5% është përfaqësimi i drejtë dhe adekuat dhe kjo është një numër i cili ndryshon për arsye se pensionohen njerëzi, largohen njerëzi, vdesin të tjerë, punësohen të ri. Dhe do të thotë është një numër dinamik i cili ndryshon dita ditës. Por ama, nuk ka institucion ku nuk janë të përfaqësuar shqiptarët. Në kuvend i keni 33 deputet shqiptarë. Në qeveri i keni 8 ministra shqiptarë me resor. Me resor po flasim nga 16 sa janë. Gjysma e qeverisë janë shqiptarë. Së vendës ministra ka alam, akoma më shumë se sa që ka edhe ministra. Zëvendës ministra shqiptarë po flasë. Sekretar shtetëror po të njëjtën. Drejtor nuk ka institucion, qofshin ato financiare, qofshin ato ekonomike, qofshin ato të bujqësisë, qofshin ato të kulturës, që nuk udhëhiqen edhe nga shqiptarë. Do thotë, mund të ketë ndonjë rast incidental e një kuadrit deficitar. Për shembull, nuk e di, nuk kemi persona konservues, të cilët mund të punojnë aty. Po e di që drejtorin e kemi. E di që në Ministrinë e Kulturës jemi të përfaqësuar, bile kemi pas edhe ministra shqiptar të kulturës, jo një, po më tepër në të kaluarën. Kështu që nuk shëndron argumente nëse në një institucion të vetëm një shqiptar i duhur nuk e ka gjetur veten apo rrugën për të punësuar aty, që bëhet fjalë për pabarazi ndaj shqiptarëve, pabarazi strukturore. Nuk ndodh ajo. Jo, nuk e kisha fjalën aty, po thjesht integrimi i shqiptarëve profesionist në për disa drejtori, në disa institucione ku thjesht janë këtë rast që e përmenda, bëhet kultivimi i faktografisë, i fakteve historike, i kulturës. Dhe nëse ju kujtohet rasti me Kalan, ku ju si lëvizjes gjohu, po, atëre ishte ai Pasko Kuzmani me shumë orë që ishte në fërduar. Po të kishte pas shqiptar profesionist, ma mërmendje se nuk do të kishte ndodhur ajo që ndodhi atëherë. Ka shqiptar profesionist dhe janë të kyshur, do të thotë... Ndaj përdojmë se kjo është qëllim mirë. Po jo, nuk e marë për tërës, nuk e marë për tërës fare, do të thotë, po them që mund të ndodhë një rast individual ku dikujt i është provuar e drejta për të konkuruar, apo nuk e kam pranuar në atë punë, apo nuk i ka dorëzuar dokumentet me koha, apo jo dokumentacionet e plota. Ati asë njerë nuk ka pasur, zoti grupi shqiptarë, jo që i është provuar dikujt e drejta, po nuk e di. Nuk mund më sketë shqiptarë në qofë se ka patur interesim për të punësuar aty. Në qofë se dini një rast konkret, një shqiptarë i cili ka provuar dhe i ka plotësuar kushtet, më thoni unë që nesër do e kontrolloj atë punë. Nuk e besoj që mund ketë një qasje përjashtuese sot ndaj një shqiptari profesionisht dhe i përgatitur për të punësuar në një vend pune. Zoti Grubi, sa le të mbetemi edhe për një moment tek kontesti me Bullgarinë apo reperkusionet të cilat mund të prodhoj ky kontest në të ardhme, sepse a mund të hapet kutia e Pandorës, thjesht që të ndryshojnë edhe shumë gjërat të tjera që të imponohen për të ndryshuar, sigurisht. Për shembul, sa mund që ky kontest të ndikoj në ndryshimin e himnit, sepse aty kemi, apo përmenden emrat e herojnëve të cilët i konteston Bulgaria dhe konsideron se janë herojnë bulgar, është Goce Delçevi. Dhe sa këtu shqiptara do të kërkojnë hisen që ju takon, sepse jo njëherë e keni thonë edhe si subjekt politik, por edhe në kuadrë të deklaratës që u nënshkrua nga të gjithë liderët shqiptarë në atë kohë, u tha se himni duhet të reflektoj multietnicitetin. A do të ketë ndoshta nevoj që të ndërhyet edhe në kushtetut, sepse nëse mbajmë regjistrimin në vitin e ardhshëm, pra në mars, në prill, sigurisht që do të ketë edhe ndonjë grafë që do të përcakton etnin
bulgare, për shembull, a do të numri është goxha I madh jo zyrtarisht sa e di unë I palës bulgare këtu në Maqedoni që janë me shtetësi bulgare, është mbi 100.000. Jo zyrtarisht, po mund të jetë edhe më I madh, nuk e di. Hapët shumë tema, nuk e di nga cilat ja, filloj, po filloj, nga regjistrimi për shembull me reperkusionin, shembull, a do të imponohet nevoja që të korrigjohet himni, monedhat, Do thot, nuk është temë diskutimi për momentin, as kushtetuta, as himni, as monedhat me palën bulgare, dhe unë nuk besoj që mund të hape çfarë do të shoh kuti e Pandorës në një vend antar I NATO-s dhe në një vend multietnik, multikulturor, si që jemi ne, në veçanti duke marrë parasysh edhe neve si palë brenda qeverisjes, nuk mund të ketë shkarje, nuk mund të ketë shorientim, nuk mund të ketë lëvizje në vend politike të cilat do e largojnë këtë vend nga Brukseli, nga orientimi euro-amerikan, euro-atlantik. Kështu që ju siguroj ju, I siguroj edhe qytetarët që Maqedonia e Veriut do të mbetet vend... Po nëse himni reflekton multietnicitetin e këtij shteti, unë nuk e di pse duhet të jetë largim nga rruga integruese, për shembull. Nuk ju thash për atë, se në qoftë se më ndëgjoni më vëmendje, do thotë po flasë që nuk mund të ketë orientime politike tek Maqedonasit, apo tek cila do të qofë parë tjetër, të cilat mund t'jenë anti-europiane. Nuk po flasë për himnin, po flasë që të ketë një depresion total shoqëror, në veçanti tek bashkëtetarët tanë Maqedonas, dhe të ngrejnë dorë nga integrimin bashkimin e Europian. Kjo nuk ndodhë. Kjo nuk do të lejohet që ndodhë, dhe për këtë jemi zotuar që të gjithë bashkë, parti politike shqiptare, Maqedonase, tek presidenti në takimin e përbashkët, ku thamë që integrimin bashkimin e Europian nuk ka alternativ dhe nuk mund pranojmë çfarë do të qoftë alternative tjetër integruese përveç se asaj në bashkimin e Europian. Kështu që kjo është themel I funksionimit politik të partive politike në këtë vend. Sa I përket ndryshimeve tjera, ju e dini që ne mbetemi në qëndrimin që himni duhet jetë multietnik, që ndoshta më së miri himni duhet jetë një melodie vetme, pa fjalë fare, pa tekst fare, në mënyrë që ti përfaqëson të gjitha komunitetet, ta përfaqëson historinë e begatë të këtij vendi, multikulturalizmin e këtij vendi, multietnicitetin, dhe këtë qëndrim e kemi patur qysh edhe në fushatën e fundit, po qysh edhe prej fillimi. Por nuk është temë diskutimi për momentin ndryshimet në himn, në kushtetut, apo edhe në çfarë do të qoftë forme tjetër. A I keni parashikuar këto debate që të hapen brenda kësaj këtij mandati të qeverisë? Po kemi diskutuar, do të thotë absolutisht, ju keni paqë edhe në fushat ishte temë shumë pra, madhe. Pra dhe pësëm se jo, vetëm në një fushat, po janë ko gjatë të feksuara dhe po thuaj se në të gjithë fushatat. Himni ashtu duhet reflekton të gjitha komunitetit në vend dhe qëndrimi jonë është palosur edhe gjatë fushatës, jo vetëm këtë edhe po në të kaluarën. Sa I përket regjistrimit të popullatës, ai planifikohet që të bëhet me në prill të vitit të ashëm, I fundit është bërë në vitin 2002 dhe jemi goxha vonë për arsye të ndjeshmërive të numrave në këtë vend dhe realizimit të drejtave të komuniteteve në përputhje me numrat sipas regjistrimit të fundit. Por unë nuk e shoh si problem politik tashmë për arsye se ligji I akorduar midis LSDM-s dhe Bashkimit Demokratik për Integrim është një ligj shumë I mirë I cili po se zbatohet në përpikshmëri, nuk do sjell pasoja të rënda ndaj mirëbesimit midis dy komuniteteve tona. Uroj që edhe opozita maqedonase të bashkangjitet ti operacioni statistikor dhe ta përfundojmë në mënyrë që zhvillojmë mandej politika zhvillimore në përputhje me numrat e ri. Kështu që nuk shoft ndaj problem, qoftë edhe me identifikimin e komuniteteve tjera në grafën e etnis në formularin për regjistrim. Tash për tash, në Mosgaboj, në formular nuk qëndron grafa bulgare apo komunitet çfarë do qoftë tjetër, përveç atyre të cilët janë të njohur me kushtetutën e Republikës së Maqedonisë së Veriut, por qëndron grafa të tjerë. Si do qoftë, për momentin, as regjistrimi I popullsisë... Ndonjë ndryshim, ndonjë imponim nga situata, nga zhvillimet, nga procesi, nga kushtet të cilët
Nuk është hapur ajo si temë drejt për drejt. Nuk duhet të mendohet edhe në këtë drejtim. Nuk është hapur ajo temë drejt për drejt, po edhe nuk duhet të jetë çfarë do të shoh problemi nëse ne synojmë për barazisë qytetare midis të gjitha komuniteteve në vend, nuk shoh ndonjë problem që të përkatësisë etnike të çfarë do të shoh qytetari. Atëherë, fillojmë me diçka të mirë, reformat në administratë, por do doja të ndalem tek lexova dje që keni miratuar një propozim ligj për sistematizimin e nënpunësve shtetëror në Ministrinë e Sistemit Politik, me sa e kuptova unë, të cilët janë të punësuar në bazë të parimit për punësim adekuat. Dhe tani më tregoni pak më gjërësisht për këtë pjesë, sa është numri atyre nënpunësve, si do të sistemohen ato, a do të jetë obligativ me që keni propozuar një ligj, ato deri më tani nuk kam punuar, sigurisht për shkak të mungesës së një ligji, për shkak të mungesës së disponimit nga institucionet për t'i marrë, për shkak të dëshirës së tyre, dua këtu apo nuk dua aty, si do zgjidhet kjo? Është një problem i trashëguar tashmë një dekadë, sepse të punësuarit me programën KPS për rritjen e përfaqësimit të drejtë adekuat të komuniteteve, në veçantë të komunitetit shqiptar, në administratën shtetërore, ngjeti për arsye të problemeve politike, të zgjedhjeve të shpeshta dhe u grumbullua një numër jashtëzakonisht i madh i të punësuarve në administratë, në Ministrinë për Sistem Politik, aso kohë sekretariati për zbatimin e marrëveshjes së Ohrit, të cilët duheshte që të shpërndahen, të distribuohen në institucionet e shtetit për të rritur përfaqësimin e drejtë dhe adekuat. Dhe ky numër sa vinte dhe rriteshte, ndërsa ato persona nga mungesa jo për fajin e tyre, nga mungesa e vendit të punës e tyre, ato marrin rrogë dhe qëndrojnë në shtëpi tashmë një kohë shumë shumë të gjatë. A ka pasur raste, zoti Grubi, kur edhe kanë refuzuar punën? Po, ka pasur raste, kur edhe kanë refuzuar punën, sepse atë ju ka lejuar dhe ligji më herët, dhe prandaj duke analizuar proceset e parardhësve të mi në këtë pozit, dhe në konsulta me Ministrinë e Shoqërisë Informatike dhe Administratës, me Kryeministrin, me stafin e ministrisë, me juristat e kuvendit, vendosëm që me një qasje goxha të guximshme të propozojmë një ligj të veçantë, lex specialis, një ligj i cili i referohet vetëm kësaj kategorie të punësuarve me nën programën K5 dhe shpresoj që të gjejmë mbështetjen në kuvend për ta miratuar brenda këtij viti këtë ligj, në mënyrë që më pastaj brenda 3, 4, 5 muajve ta përmbyllim gjithë këtë problematikë dhe t'ju gjejmë vende pune të gjithë atyre që marrin rroga që ndrojnë në shtëpi jo për fajin e tyre. Në të kaluarën, qoftë institucioni ka refuzuar ta pranojnë individin, qoftë individi ka refuzuar ta pranojnë institucionin, ndërsa me ligjin e ri nuk do të mundet ta bën asnjëri, as tjetri, po asgjë. Sepse si pas ligjit parashihet që qeveria të miraton një listë me shpërndarjen e të gjitha këtyre personave në institucionet përkatëse, do të çdo person do të ketë vendin e punës në institucionin përkatës, dhe kjo listë do të miratohet në qeveri, e më pastaj Ministria për Sistem Politik do ju dorëzon vendime të gjithë këtyre personave, të cilët me detyrim e kanë që të paraqiten në vendet e tyre të punës, të reja, dhe me detyrim institucioni e ka që t'i pranon të gjithë të punësuar në institucionet të ndryshme, gjithsesi se do të kemi parasysh nivelin e arsimimit, shkollimin e tyre, do të thotë vendodhjen e tyre, se ku janë, qoftë dikush në Strug, dikush në Kërqov, në Ohër, në Dibër, është i punësuar me shkollë të mesme, do e mos, ai nuk do vije në Shkup që ta ushtron detyrën e tij për arsye të ardhurave të vogla dhe pa mundësis, por do përpiqemi që t'i gjejmë vende pune në vendin për nga ata vinë apo në afërsi shumë të afërt nga vendi ku ata jetojnë. Kështu që kjo listë e cila do miratohet në qeveri, shpresoj që të realizohet brenda 2-3 muajve të parë të vitit të ardhshëm, dhe në qoftë të se refuzojnë ndonjë prej këtyre individëve, atëherë do futen në transfer listën e Ministrisë Informatike, Shoqërisë Informatike dhe Administratës, ku do kene dhe një ofertë pune dhe që posë se refuzojnë dhe humbi vendin e punës për fundimisht. Pra, sa është numri këtyre në punësve që
Ja, do të thotë ndryshon, ndryshon për arsye se tashmë kemi sistemuar prej se kemi ardhur aty diku tek 40, në mos gaboj afërsisht, në atë ministri duhet jetë diku midis 1300-1330 maksimum. Njerëz të cilët janë të mbusuar ministrinë për sistem politik, por po qëndrojnë në shtëpi për arsye, jo për fajin e tyre, po për arsye se shumica e institucioneve ndoshta s'kan pranuar, shumica edhe prej tyre nuk kanë pranuar sistematizimin dhe ja tashmë kemi një ligj i cili detyron edhe institucionin, edhe të punësuarin që ta pranon shpërndarjen, sistematizimin të cilin do e bën ministria. Shpërndarja do të ndodhi në të gjitha nivelet e pushteteve apo vetëm në për ministri apo në gjitha nivelet, edhe nivel lokal, edhe nivel qendror, edhe gjitha. Gjitha. Dhe tashmë e kemi një plan, një draft plan, besoj që deri në fund të vitit do e kemi draftin përfundimtar, i cili duhet të kalon në qeveri, dhe jam shumë i lumtur, jashtëzakonisht krenar, edhe për punën e bashkëpunëtorëve, e gjithë qeverisë, të cilët guximshëm i u qasën kësaj problematike dhe pranuan idenë e miratimit të një ligji për të zgjidhur këtë problem 10 vjeçar, për të hequr nga agjenda e ministrisë dhe më pastaj të fillojmë me strukturimin e ministrisë për sistem politik, synojmë që brenda vitit të sigurojmë një objekt të ri për ministrinë, marrjen e diku tek 100 personave të cilët rinë në shtëpi që të fillojnë me punë në ministrinë për sistem politik, pasi që të bëhet sistematizimi i ri dhe të hiqen këto vende pune të cilët grumbullojnë nga 400 persona, le të themi me një vend pune, me një sektor të vetëm. E më pastaj në ndërtesë po synojmë që t'i bashkojmë edhe inspektoratin e gjuhës, edhe anëgjicionin e gjuhës, edhe ansamblin komtar të valeve, edhe institutin, si dhe dy drejtori që janë në kuadrë të Ministrisë për Sistem Politik, dhe të fillojmë formësimin dhe jetësimin. Të konsolidoni ndal nga. Absolutisht po. Dhe vlerësoj që në qoftë se gjithçka shkon sipas planit, deri në fund të vitit do e kemi trumbullaksuar këtë proces. Shumë më herët se sa 6 mujorësh i parë që kemi patur si synim, shumë më herët se sa edhe 100 ditë i parë i qeverisë. Kjo, me sa e kuptova unë, nuk ka të bën fare me reformat në administratë, që ato janë në kuadër të Ministrisë për Shoqëri Informatike. Deri ku janë punët atje, zoti Grubi, me avancimin e të punësuarve, administratorve në fakt, të cilët për shkaqe diplomash nuk janë, po mbas punësimit kanë marrë, kanë diplomuar etjerë dhe ka vite e vite që nuk ka avancim në këtë drejtim, si qëndrojmë punës këtu? Jemi në përpilim e si për të tre ligjeve reformuese për administratën dhe të punësuarve në sektorin publik, si dhe avancimin në karierë edhe riorganizimin në organeve të shtetit, me që rras disa do të bashkohen, disa do të largohen nga funksionimi për arsye se janë jo funksionale dhe janë të panevojshme sot, ose bëjmë punë të ngjashme si kur ku e di unë agjencioni për turizëm apo le të themi zonat e lira ekonomike, investimet e huaja, të gjitha e bëjmë punë në një njëjtë dhe pse mos t'i bashkojmë dhe të funksionojnë si një trup i vetëm. Dhe reforma ka filluar me vetë formësimin e kësaj qeverisje duke larguar 6 ministra paresor nga kabineti qeveritar dhe tashmë vetëm 2 zëvendës kryeministra janë, 3 në fakt më falni, janë zëvendës kryeministra, ministra paresor që janë zgjedhur në qeveri, 6 të tjerë tashmë nuk do të ketë. 3 ligje në administratë ja u përmenda, sa i përket njohjes diplomave, unë kam iniciuar në para 2 mbledhjeve të qeverisë, do të ndoshta diku 2 javë më para, që të gjitha institucionet të njoftojnë Ministrinë për Sistem Politik për të punësuarit në kuadrë të institucioneve tyre të cilët janë punësuar me shkollë të mesme nësa në dërmjet ko kanë diplomuar dhe tashmë me ligjën e ri të cilën e miratuam në përbërin e kaluar parlamentare, kanë të drejtë që t'ju njihet diploma e fakultetit dhe të marrin rrogë në përputhje me nivelin e arsimit të tyre. Kështu që jemi në përpilim e sipër, besoj javën e ardhshme do e kemi trumbullaksuar listën, në mënyrë që bashkë me Ministrin e Financave t'ja u njohim diplomat dhe në fillim të vitit tashëm të gjithë të marrin rroga me përputhje me arsimimin të cilin ato e kanë. Gjithashtu këto ndryshime mundësuan edhe avancimin e administratës, shumicët dërmuse tashmë janë të avancuar në pozitat e tyre, për nuk do ndalemi sepse kam edhe impenjim personal
për kujdesjen në vazhdimësi për administratën, sepse është e arritur, është rezultati marrëveshjes Ohrit. A nuk kupton vetëm kjo reformë në administrata, po do të ketë edhe largime? Jo, do ketë edhe shkurtime, do të parashihet shkurtimi administratës prej 20%. Qa do ndodhi me ato të punësuar të cilët do të duhet me një farë mënyre të largohen, a do të zëvendësohet një vend pune në një kompani private, apo si do të zgjidhet çështja e tyre? Do të thotë, nuk është se do të largohet dikush nga puna, po me vetë bashkimin e institucioneve, ja, le themi, 6 ministra, 6 kabineta, 6 shofera, 6 sekretar, 6 shefa kabinetesh, numëroni do bëhen do shta 50-100 personat të cilët tashme nuk janë në funksion. E njëta do ndodhe edhe me institucionet tjera, jo duke larguar, por duke maksimalizuar produktivitetin e individve. Do të ketë gjithsesi edhe njerës të cilët do i bashkohen sektorit privat, me vetë dëshirë, dhe këtu planifikohet gjithashtu edhe një proces i tërë për ata, zëvendësimi njerëzve të cilët do të pensionohen mund të bëhet edhe nga personat aktual të cilët janë në vende pune, kështu që do përpiqemi që shkurtimet jenë minimale, por reforma gjithsesi se parashë bashkimin e disa institucioneve, shkrirjen e tyre në një të vetëm dhe zvoglimin e administratës për 20%. Më kujtohet bëri bum një deklarate juaj që thatë se edhe kompanit private të cilët do të punsojnë shqiptar, që dhe në tani nuk kanë asë një shqiptar të punsuar, do të subvencionohen. Si që ndronë punën? Sot e diskutuam... Ambeti vetëm deklarative kjo pjesa? Jo, absolutisht jo, sepse si që u konstatuam më vonë është edhe pjesë e programit qeveritar, sepse kjo ishte insistimi joni edhe gjatë fushatës, edhe qysh më herët, për arsye se përfasimi drejtë edhe adekuat ka kuptim, jo vetëm kur bëhet nga shteti, po kur bëhet edhe nga institucionet tjera, qofshin ato edhe private, të cilët duhet të demonstrojnë përgjegjësinë e tyre shoqërore edhe ndaj komuniteteve tjera, duke marrë në radhët e tyre edhe shqiptar, maqedonas, turq, rom, bosnjak, serb dhe gjitha komunitetet tjera. Nuk bëhet fjalë ekskluzivisht vetëm për shqiptar, po për përgjegjësi shoqërore të këtyre kompanive ndaj konsumatorve. Le themi EVN-ja, T-Mobile, Anishi, Biraria, çfarë do të qoftë kompani të mëdha, të cilë Alkaloidi, do duhet të tregojnë që kanë përkujdesje edhe për ndjeshmëritë shoqërore dhe për karakterin e kësaj shoqërie. Për gjetur formën, ne menduam si opcion edhe subvencionimin, ashtu si subvencionojmë të punësuarit në për zonat e lira ekonomike, ashtu si subvencionojmë punësimet për kategoritë të ndryshme, do të thotë gra të komuniteteve, tashmi subvencionon shteti, pse më subvencionojmë edhe përfasimin e drejtë dhe adekuat në kompani, ndoshta edhe nuk ka nevojë, sepse do vetëdijësohen kompanit, kisha një takim edhe me drejtorin e EVN-s, i cili me vetë iniciativë kishte përgatitur numrat për të demonstruar përfasimin e drejtë adekuat nivelin në strukturat e EVN-s. Dhe normal se nuk mund të jetë e njëjti numër në Tetovë siç është numri në Strumicë. Dhe kjo ide e diskutum sot në përmjet të agencionit të punësimit dhe me programit e reja që gjinët një farë mënyre për finansimin e subvencionimin e punësimeve të komuniteteve në kompanit private, në veçanti ato ku shteti ka pjesë. Po, Zoti Grubi, sa një kënaqur deri më tani me zbatimin e ligjit për përdorimin e gjuhëve, respektivisht me tekst të gjuhës Shqipen nga institucionet? Tash, çdo proces e ka rrjedhën e vetë, dhe i ka dhe pengesat e veta dhe përparësit e veta. Shqiptarët tash më e kanë të drejtën ta përdorin gjuhën Shqipe, sa e përdorin varet nga ta vetë. Institucionet gjithashtu. Nuk varet për institucioneve, desha them ka institucion, inspektorat për zbatimin e gjuhës Shqipe, i cili duhet të ndjekë zbatimin e ligjit. A është konsoliduar inspektorati? Është në konsolidim e sipër, për arsye të drejtori është gjedhur, ka dhe të punësuar, zyret i ka marë, sa inspektori janë gjithë? Nuk e di sakt, do duhet të thirë një atë Fatmir Isenin, që t'ju informon në detaje, se nuk e di sakt se sa inspektor ka dhe sa janë hapur nga degët inspektoratit në gjithandej në Republikë, po desha them që tashmë përdorimi gjuhës Shqipe është bërë i zakont.
Në kuvend, është e zakon të ndëgjoni, zotin Gjaferi, duke folur Shqip. Unë, duke u dhequr seancën e qeverisë, edhe e zakon, flasë me kolegët tanë shqiptarë në qeveri, flasë Shqip, me kolegët Macedonas, flasë Macedonisht, dhe nuk është më tabutem, nuk është më pengesë, qoftë tabela para kuvendit, para prezidencës, para qeverisë, para gjukatës, para qëfar do qoftë institucioni. Do thotë, nuk është më pengesë gjuha Shqipe, po ka institucionet të cilat akoma nuk janë vetëdijësuar dhe prandaj edhe kemi inspektoratin, uroj që brenda muajve në vijim të jetë funksional 100% dhe në veçanti kur të vendosemi të gjithë me një ndërtesë të vetme dhe të fillon zbatimin e vetë. Unë e arritura më e madhe, ndoshta e mandatit kaluar parlamentar ishte miratimi ligjit për përdorimin e gjuhëve bashkë edhe me ndryshimin e kushtetutës për antarësim në NATO. Dhe jam shumë krenar për këtë të arritur që kemi bërë bashkarisht, kështu që vonesat e vogla, pengesat e vogla, janë ndoshta edhe pjesë një procesi i cili do duhet kalon në mënyrë që në fund të bëhet i pranueshëm për gjithë edhe për skeptikët më të mëdhej. Me rëndësi është që nuk ka asnjë pengesë në qeveri, nuk ka asnjë pengesë në komuna, nuk ka asnjë pengesë në kuvend, në prezidencë apo kudo qoftë tjetër. A ka ndonjë iniciativë sa i përket këtyre prapë po them procedurave birokratike, sepse një qytetar i rëndom për të nxjerrë një dokument personal, qoftë letër njoftim, certifikat lindjes, ku e di unë, është detyruar që të mbushë formular, sepse pa e mbushur atë formularin për të thënë se e dua këtë dokument në gjuhën shqipe, i jepet me automatizëm në gjuhën maqedonishte. Dhe kjo është disi, zoti grupi, e bezdishme. Gjithmonë, ndonjëherë njeriu edhe nuk ka kohë apo ku e di, i delin nga koka dhe... E dini si tinglon kjo? Sa është... i mirë tinglon kjo? Se thot, mos të ndodhi diçka që... Kemi ardhë në statë ku na vje bezdi ta bëjmë një shenjë në një formular të vetëm. Po pse do të bëhet ajo shenjë duke qenë... E dini si, sa më vje se... Vendi. E dini si, kjo është shumë interesant zhvillimi i bisedës, do thotë, kur filluam me mbiemrat, me viç, me ski, me of, diskriminimin, mos përfaqësimin dhe tash ti kemi ardhur deri te bëzdia e një individi cili do të qofë prej nesh për të prekur një pull të vetme, për të bërë një shenjë të vetme në një formular që të kërkon formularin në gjuhën shqipe, për arsye se nuk i shkruan në ballë cili do të qofë person se çfarë etnie është dhe cila etnie është. Prandaj, do të thotë po në zonave emrin mbi emrin, më thon aty dihet se po jo se po shohim tash, nuk është ashtu, sepse nuk përcaktohet. Fatkesisht dhe këtë problem e kemi edhe gjatë punësimeve. Si duhet të zgjidhet kjo atëherë? Sepse është me vërtetë është birokracia. Edhe gjatë punësimeve kemi të njëjtin problem, për arsye se individi në momentin e dur thotë un jam shqiptar, ndjehem shqiptar apo edhe kundërta shqiptar thotë un ndjehem maqedonas prej zotit tutje dhe dua të punsohem si maqedonas. Ju kujtohet si në kuvend ndronin kompsin vetëm për të ndikuar mbi shumicën e badinterit prej maqedonas bëheshin vlleh apo prej komunitetet tjera dhe kishte deputet shqiptarë të cilët e votuan kënd ndryshim të kompsive, në çfarë si ju kujtohet 2006-2007 këto vite. Kështu që është një problem i theksuar i cili do zgjidhje qoftë me ligjin për të punësuar në administrat ose në sektorin publik, qoftë edhe me formularin e ri për certifikatat e lindjes ku do duhet të theksohet kompsia. E dini, një foshnjë kur lind, me çfarë kompsie lind? Cila është komësia e foshnjës kur lindë? Është komësia e babës dhe nënës, ha? Po, sigurisht. Po, e ka zgjedhë fëmija cilën komësia ka? Nuk e ka zgjedhë, sepse e kam përcaktu prinderit të cilën komësia e ka. Qoftë komësi, qoftë fe, qoftë qartë dhe qoftë tjetër. Dhe aji ndoshta në një moshë të caktuar dëshiron të ndryshonat. Dhe si pas të drejtave ndërkombëtare dhe mund edhe ta bën. Më kuptoni? Kështu që është një problem goxha subtil, edhe pse keq përdoret etnia në punësime, por do duhet ta gjejmë zgjidhjen duhur, po shohim mundësinë e ndryshimit në certifikata apo edhe në letër njoftime, ku do të theksohet edhe etnia e individit. Ndoshta gjatë punësime problemi mund të zgjidhet edhe me intervistime për njohjen e gjuhës shqipe, dhe këtu jam i sigurt që 99% të gjithë atyre që aplikojnë si shqiptarë, nuk janë shqiptarë, nuk do ta dinë ta flasin gjuhën shqipe ose të kalojnë një test për njohurinë e gjuhës shqipe. Pra, këtu e keni fjalën për të gjithë ato të cilët janë punësuar dhe kanë keq përdorur grafën etnisë. Po. Për gjithë ato.
parimisht ne jemi në marrëveshje në koalicion që nuk guxon të ketë përdorur etnia për përpunësim. Dhe kishte disa incidente të tilla, disa dhe dhëndërheqje nëse ju kujtohet që u punësuan maqedonat që u punësuan si shqiptar, por gjithsesi se duhet ta gjejmë formën procedurale, administrative, juridike për të parandaluar kështë përdorimin. A është bërë lëshimi aty që shkruan për shembull njohën si një gjuhën shqipe apo është i kompësisht shqiptare apo ku është bërë lëshimi se ja, nuk ka lëshim këtu. Nuk ka lëshim, fare nuk ka lëshim. Si është individi, ju nesër mund t'ju kujtohet për të punësuar dikun, thoni ndjehem se jam maqedonas, ndjehem se jam turk, ndjehem se jam rom, ndjehem se jam bosnjak. Dhe në atë mënyrë aplikon për arsye se vendi i punës në përputhje me balanserin për përfaqësim drejt dhe adekuat në institucionin përkatës i cili e shpall konkursin, kërkon një maqedonas, një turk, një rom, një bosnjak, një serb. Dhe për ta gjetur vendin e punës, ju thjesht në formularin aplikoni sikur të jeni përkatës i atij komuniteti. Dhe nuk mund t'ja ucenon kërkuesit ju prej nesër të ndjeheni i këtill apo i atill. Këtë duhet ta gjejmë formën më të duhur për ta parandaluar, qoftë në ligjin për administratë, qoftë edhe në formularët e certifikatave. Zoti Gruvi, çfarë po ndodh me një vendim të nënshkruar kohë më parë në kohën kur ishte qeveria teknike nga zoti Nuhiu, i cili në atë kohë ushtronte postin e ministrit të punëve të brendshme, u nënshkrua një vendim për uniformën dygjuhësore, në dygjuhë. Dhe ai vendim është në qeveri, s'është në qeveri, ka vendim, s'ka vendim, ç'a po ndodh? Do duhet ta konsultoj zotin Nuhiu, edhe unë i kam parë lajme, do thot në lidhje me këtë vendim që ai kishte postuar në rrjetin e tij social në Facebook, por në qeveri do thot nuk më ka ardhur në deskin tim një kërkesë e tillë, një vendim i tillë i zotit Nuhiu, por gjithsesi që edhe policia, edhe të gjitha institucionet tjera do duhet që ta respektojnë ligjin për përdorimin e gjuhëve dhe uniformat e policisë në gjithë veriperëndimin e vendit do duhet jenë edhe në gjuhën shqipe. Pra do të nënshkruhet ai vendim nëse vjen në qeveri? Ju thoni që s'është në qeveri? Jo, nuk them që nuk jam. Unë thash që akoma nuk e kam parë një vendim të tillë. Do thotë është në qeverisin e kaluar, më pastaj me qeveri teknike, po pandemi, zgjedhje qeverisë së re dhe nuk ka ardhur në renditje, nuk e kam parë në procedura qeveritare një vendim, një iniciativë të tillë nga zoti Nuhiu më herët. Gjithsesi se po të vije, qeveria është detyruar që ta zbaton ligjin për përdorimin e gjuhëve, jo më larë se një muaj më parë, dhe qeveria miratoi formën e unifikuar të komunikimit në dy gjuhë me të gjitha institucionet e vendit në propozim të sekretarit të përgjithshëm, zëvend sekretarit të përgjithshëm të qeverisë, i cili në konsultim me ne si ministri e parashtroi në qeveri dhe e kaluam. Kështu që nuk shon ndonjë pengesë formale apo ndonjë pengesë nga aspekti i mos respektimit të ligjit për përdorimin e gjuhëve, por mund të jetë që ka nevojë që të ripërsëritet e gjithë procedura, që vendimi të rivjen në qeveri dhe të kalon nga sekretari i përgjithshëm dhe në për komisione qeveritare drejt seancës për drejt seancës qeveritare. Ka disponim të tillë në Ministrinë e Punëve të Brendshme për fillimin edhe një herë të kësaj procedure nga e parë. Nuk e kam diskutuar fare me Ministrinë e Punëve të Brendshme këtë çështje, po nuk bëhet fjalë për çështje disponimi, bëhet fjalë për çështje të respektimit të ligjit. Dhe gjithë secili prej nesh duhet ta respektojmë ligjin. Dakord. Zoti Gruvi, në përgjithësi sa jeni i kënaqur nga puna 100 ditëshe e kësaj qeverie, gjithmonë duke pasur parasysh edhe problemet dhe sfidat që hasët me përballjen me pandeminë, me pasojat nga pandemia, megjithatë a mundesh të bëhet akoma më tepër diçka? Në fillim mirë filluat, domethënë në fillim të kësaj përbërje qeveritare, thatë se do ta luftoni krimin dhe korrupsionin, rrëzuat një objekt që ishte i ndërtuar pa leje te qendra Mavrovasja dhe sikur situata me Greqin, blokadat, paralajmërimet, po me Bullgarin, më falni, 50% gjasat janë që të marrim datë, nuk marrim datë dhe sikur po dislokohet në një pjesë tjetër apo orientohet në një pjesë tjetër vëmendja edhe opinionit
dhe ndoshta nuk mund ta dim saktë çfarë po punohet diçka në këtë drejtim, luftimin e krimit, korrupsionit, deri ku jeni me vettingun për shembull në gjyqësor, reformat në gjyqësor, absolutisht mund të themi se kemi gjyqësor jo selektiv, nuk mund të themi. Jo, nuk mund të themi dhe e quajmë drejtësi selektive dhe prandaj kemi propozuar vettingun, por në një intervistë një javë më parë fola për fenomenin 100 ditësh, i cili në pak nuk është 100 ditësh për dhënë llogari para qytetarëve, por është 100 ditë i kulturës demokratike ku opozita lejon akomodimin e qeverisë së re, njohjen me problematikën, vendosjen e kabinetit vet, përpilimin e projekteve dhe fillon kritikat e veta vetëm pas 100 ditëve. Nërsa Zanafillën e thash dhe atëherë dhe po e them dhe sot, në to Zanafillë e 100 ditësh është nga ecuria e Napoleonit kur kthehet nga ekzili në ishullin Elba drejt betejës së tij përfundimtare në Waterloo, që kanë zhatur dhe kjo periudhë ka zhatur vetëm 100 ditë. Po, megjithatë edhe ju nuk kur kultur, u konsolidua dhe kur u formua qeveria that se nuk kemi kohë për të humbur, që do të shkojmë më njëherë për ditën e parë. Po. Dhe do thot në kulturën demokratike të bashkëpunimit pozit-opozit, 100 ditë është thjesht hapësira të cilin opozita ja jep pozitës për të etabluar, për të akomoduar, për të njohur me problematikën dhe për të hyrë punëve. Ne nuk kemi kohë për të humbur, gjithsesi për arsye se kishim një qeverisje teknike nga 3 janari deri në 1 shtator, deri në 30 gusht kur e kemi zgjedhur qeverinë e kaluar. Por a jemi të kënaqur? Gjithsesi edhe gjithmonë mund të ketë hapësirë për të bërë shumë më tepër. Çfarë për shembull? Por e dini, në një fushat jashtëzakonisht të vështirë, në kohë pandemie, me të gjitha partitë politike kundër, me gatis edhe me media kundër, me parti nga rajoni kundër, të dalësh nga ndihmëtar me 15 deputetë të ta faktorizosh shqiptarin, votuesin shqiptar në këtë mënyrë, nuk ishte e lehtë. Dhe kjo është arritura e parë maksimale, jo e 100 ditësh, po e një procesi të faktorizimit të shqiptarëve, cili filloi me 15 korrik. Më pastaj marrveshja historike e cila u arrit, shqiptarët sot e drejtojnë zëvendës kryeministri i parë me rregullore të ndryshuar vetëm për zëvendës kryeministrin e parë, i cili është i vetmi i cili zëvendëson kryeministrin dhe tashmë ka udhëhequr me 1/3 e mbledhjeve të qeverisë. Dhe kur udhëheq mbledhjet të qeverisë, ju e dini, i nënshkruan vendimet, i sjell vendimet, përfaqëson qeverinë. Prandaj pyeta unë, që në fillim se a mund të bëheni edhe kryeministri i parë shqiptar? Po, duke e ditur pikërisht këto, sepse nuk ka rëndësi individi. Në të shumtën e rasteve, po mirë, ishte një prej pyetjeve. Po, nuk ka rëndësi individi. Ministrit të Financave, Ministrit të Shoqërisë Informatike dhe Administratës, të janë për herë të parë të gjitha. Ministrit të Financave nga lufta e këndej për herë të parë udhëhiqen nga shqiptarë. Ministria e Punëve të Jashtme për herë të parë nga shqiptarë. 6 ministra me resor janë shqiptarë nga radhët e Bashkimit Demokratik për Integrim, ka dhe 2 ministra të tjerë shqiptarë në kuadër të kësaj qeverie. 33 deputet për fatësim maksimal, kryetar kuvendi shqiptarë. Vetëm me pozita po flasim, shqiptarët për herë të parë kanë drejtorin gjeneral të Agjencisë së Fluturimeve të Mënavit. Shqiptarët për herë të parë do ta kenë drejtorin gjeneral të Agjencisë së Komunikimeve Elektronike brenda një muaji, jo më lart se tash. Shqiptarët për herë të parë kanë drejtorin e Birosë së Ilaçrave Mallmedit. Shqiptarët për herë të parë kanë drejtorin e MEPSOS, larkëfuqësuesit të Rrymës. Shqiptarët për herë të parë menaxhojnë të dy ndërmarrjet gjigante të rrugëve, edhe rrugët e shtetit edhe rrugët e Maqedonisë, Ejub Rustemi dhe Bekim Mehmeti. Shqiptarët janë pozicionuar si asnjëherë më tepër në mënyrë sistemore në pushtetin e këtij vendi dhe pa fare modesti, kjo është marrveshja më e suksesshme e arritur që nga viti 2002 e këndej bile më e mirë se sa edhe në vitin 2002 për përfaqësim të shqiptarëve dhe i kemi të gjitha instrumentet në dorë për ta zbatuar pushtetin. Dhe ç'bëm ne ditën e parë demonstruam sundimin e ligjit në praktik. Shkuam dhe rënuam në bashkëpunim me komunën e Çajirit objektin pa leje në mes të Shkupit tek Hasan Prishtina, tek qendra tregtare Mavrovasja. Po jo dhe vetëm për demonstruar në qeverisje ndryshe të përputhshme me të nesërmë, jo me sotmën e me djeshmën, dha dorëheqje edhe deputeti Florin Besimi për të evituar konfliktin interesave gjatë zgjedhjes së qeverisë për arsye që mos voton vëllahun e vet për ministër të financave. Dhe kjo është një bashkim demokratik për integrim i përgjithshëm ndaj qytetarëve.
Mos flasim nga fundi miratimi I këtij ligji për zgjidhur një problematik 10 vjeçare me 1300 persona të cilat rrinë në shtëpi. 470 milion euro të ndihmës për në pakun e katërt ekonomike për ndihmës të qytetarëve të ndërmarrjeve më të goditur dhe të institucioneve më të goditura nga pandemia. Gjithsej mbi 1 miliard euro ndihma nga shteti për ekonominë e vendit. Dhe kjo është bërë në harmoni të plot me të gjitha odat ekonomike, mos keni dëgjuar ndonjë kritik për masën ekonomike, asnjë edhe të vetme. Çdo ditë ministri I ekonomisë Bekteshi po nënshkruan vendime për të ndihmuar institucione, firma, për krahje të pagave, dhe kemi një stabilitet ekonomik në vend. A ju kujtohet kur kishte synime për të shkurtuar rrogën administratorëve, për të larguar administratorët, dhe kur dolëm ne në mbrojtje të themi që nuk do shkurtohet asnjë rrogë, nuk do të largohet askush nga puna për arsye të pandemisë, dhe kështu u bë dhe ja sot është realitet gati 7-8 muaj pas nisjes së pandemisë dhe pas kësaj ideje për shkurtimin e rrogave, askush s'ka guxuar asnjë të prek. Tash në mbledhjen e fundit të qeverisë gjithashtu u dakorduam që të organizojmë mbledhjen e parë ndërqeveritare me Republikën e Kosovës. Në atë mbledhje po synojmë ta heqim kufirin, bëjmë kufi të përbashkët me Kosovën. Do thot, kemi nisur rrugën Shkup-Llaz, do un postova jo më lart se 2-3 ditë më herët punime të cilat po zhvillohen. 92% të trases është ekspropruar, do thot është marrë, është blerë nga qytetarët dhe tashmë faza e parë ka filluar të ndërtohet, faza e dytë ka nisur dhe projektimin. Dhe unë jam I bindur se gjatë këtij mandati, urojmë mos të kemi ndonjë pengesë të jashtëzakonshme këto që I kemi për shofim me pandeminë, ta përmbyllim edhe rrugën Shkup-Llaz, edhe lidhjen me Shqipërinë nëpërmjet autostradës Kërçov-Ohër-Struk dhe projekte tjera. Fokus do kemi në deponi rajonale që zgjidhim një herë për gjithmonë këto probleme të cilat po na ngulfasin me kaq shumë beturina gjithandej dhe me ndotjet e ajrit. Po edhe me kanalizime, do të thotë rrugë, deponi, kanalizime dhe ujësjellës, jemi në fazë të sigurimit të një kredie, 100 milion euro, vetëm për kanalizime dhe për ujësjellës, të cilat do menaxhohen nga Ministria e Ambientit, nga Ministri Nasser Nuredini, kështu që jemi në një ofenziv 100 ditë për të bërë goxha punë dhe për të lënë gjurmët e një qeverisje ndryshe, qeverisje moderne, të përputhshme me të nesërmen. Me entuziazëm, me optimizëm, me gjitha to, opozita kërkon dorëheqjen e kryeministrit dhe gjithë qeverisë. A do arrihet të paktën një konsenzus, zoti Grubi, për të shkuar vendi për para, për të çuar proceset, sepse dhe pa konsenzus nuk mund të ecin gjërat për para. Edhe me opozitën shqiptare, pse jo? Është tagër I opozitës që të kërkon përgjithësi nga pozita, të kërkon dorëheqjen, por nuk është tagër I opozitës që të jetë destruktive, që t'i gëzohet mos hapjes së negociatave me Bashkimin Evropian, që të bllokon proceset reformuese dhe ndihmat ekonomike në kuvend. Nuk ka ndodhur ndonjëherë në historinë demokratike që një koleg deputet të pengon verifikimin e mandatit të kolegut të tij deputet. Dhe këtë e ka bërë opozita. Pra ndaj them, ka të drejt të kundërshton, ka të drejt të kërkon dorëheqjen, ka të drejt të ofron zgjidhje alternative, nuk ka të drejt të bllokon. Dhe këtë, për fat të keq, po e shohim në koalicionin midis VMRO dhe PMNE-s, Aleancës dhe Alternativës, I cili tashmë edhe u formalizua, po e shohim funksionimin e tyre të shkëlqyer në kuvend, po e shohim dhe paralajmërimet për bashkëpunimin në zgjedhjet lokale dhe ju urojmë shumë fat, për fat të keq nuk u realizua synimi I zotit Ahmeti, I cili luste që të bëhem bashk, por ato nuk u bën bashk njëra me tjetrën, u bën bashk me VMRO dhe PMNE-n. Dhe po dështojnë që ta unifikojnë votën shqiptare në mënyrë që mos humbet potenciali politik shqiptar në kuvend dhe në qeverisje. Unë vlerësoj rolin e opozitës, por dëshiroj të shoh një opozitë konstruktive dhe të kemi një garë idesh, jo një garë destruktive, jo një garë me protesta në kohë pandemie, jo një garë me bllokim të kuvendit për masa të cilët do e mbrojnë ekonominë, do e mbrojnë shëndetin publik të qytetarëve, që do e rregullojnë pensionimin. Këtë nuk e dëshirojnë dhe nuk e përkrahin votuesit e opozitës. Ata duan të shohin një përplasje idesh,
një përplasje konceptuale të filozofive politike të njerëz dhe tjetrës palë në mënyrë që del në sipërfaqe zgjidhja më e mirë për përditshmërinë, për përmirësimin e jetës së qytetarit. Jo destruktivitet, jo bllokim të rrugëve, jo bashkëpunime jo parimore, dhe jo bllokim të institucioneve në veçantë të kuvendit. Çfarë arsyetimi do jepet qytetarit, votuesit të opozitës maqedonase shqiptare, sepse Zoti Sela, Zoti Gashi dhe Zoti Mickovski në bashkëpunim sinkron njëri me tjetrin pengojnë funksionimin online të kuvendit në kohë pandemie. Kurë gjithë bota funksionon online, qeveria funksionon online, Bashkimi Evropian funksionon online, NATO funksionon online. I vetmi vend ku opozita cënon, rrezikon shëndetin publik, jo vetëm të deputetëve, por edhe të stafit në kuvend, është këtu në Maqedoni. Në një seancë plenare do të duhet të jenë 120 deputet dhe diku 30-40 administrator dhe media do ketë 200 persona në një sallë të vetme dhe këtë do të thotë mundësinë e evitimit të rrezikut për këto 200 persona për të infektuar me COVID-19, opozita shqiptare dhe maqedonase po e pengon dhe po e vë në rrezik shëndetin publik të kolegëve të tyre dhe të stafit administrativ të kuvendit, po edhe të medjave. Prandaj, unë vlerësoj që, si thash në fillim, është në tagër të opozitës të kërkon përgjegjësi, të kërkon dorëheqje, por nuk është në tagër në të drejtë të opozitës që t'jetë destruktive, të bojkoton dhe të rrezikon shëndetin e shqiptarëve. Qartë, megjithatë, dhe t'i gëzohet, dhe t'i gëzohet mos çeljes e negociatave me Shqipërinë. Zoti Grupi, a duhet të përfshihen në bisedime? Sepse edhe ato në një farë mënyre po thonë se duan të jenë pjesë e bisedimeve, vendimarrjeve politike. Po janë dhe pjesë sepse marrin pjesë në kuvend. Takime kërkojnë, takime liderësh kërkojnë që ti shpalosin idetë tyre qoftë për menaxhimin me pandeminë, qoftë për seancat online. Të gjithë liderët janë deputet përveç Zotit Mickovski. Në rregullore etj. Të gjithë liderët janë deputet përveç Zotit Mickovski, i cili me vedije nuk garoi në këto zgjedhje. Edhe Zoti Sela, edhe Zoti Gashi, edhe Zoti Kasami, edhe Zoti Akmeti, edhe Zoti Zaev më kryeministër, po gjithsesi se merr pjesë në punët edhe të kuvendit. Ka të drejtë ndjes në çdo seancë të kuvendit që të merr pjesë, kështu që debati le të zhvillohet në institucion. Konstruktiviteti i tyre, idetë tyre, i kanë mundësinë, kanë mikrofonin e hapur në kuvend, kanë mundësinë me amandamente, kanë mundësinë me propozime të ndryshme të përmirësojnë zgjidhjet ligjore dhe të shohin qytetarët. Ne si shumicë parlamentare dhe qeveritare jemi të detyruar që të pranojmë një zgjidhje e cila është e arsyeshme dhe e cila i ndihmon qytetarët. Por nuk jemi të detyruar të pranojmë bllokimin, se këtë nuk e pranojnë as qytetarët e vendit. Në seancën e tretë apo katërt qeverisë e kemi ngritur si çështje përfshirjen e opozitës në të gjitha ligjet reformuese. Po ku ta gjejmë atë opozit kur bojkoton seancat e kuvendit, bllokon rrugët në kryeqytet dhe në qytete tjera dhe në fakt nuk e ka orientimin e njëjtë sikur të qeverisë dhe të qytetarëve për integrim të suksesshëm të Maqedonisë në Bashkimin Evropian. Në thotë, dera e hapur për dialog me opozitën është gjithsesi gjithmonë e hapur dhe janë të mirë se ardhur, por me një qasje konstruktive dhe me një gar i desh. Dakord. Për pandemin desha t'ju pyes tani po pritet vakcinimi të fillojnë në muajin mars në vendin tonë, diku ndi 410.000 vakcina pritet të vinë. Gjithato, si pas... 800.000 kemi siguruar, tash. Si pas paralajmërimeve, si që duket, edhe dokumenti imunizimit me COVID-19, me vakcinën COVID-19, do t'jetë një dokument i nevojshëm për të uthtuar jashtë në për vendet e perëndimit. A do të mundësohet këtu që të gjithë qytetarët e këti vendit të imunizohen, do të ketë vakcina shumë shpejt, në basë atyre 400.000, për të gjithë qytetarët, pavarësisht që mos t'ju privohet e drejta për të uthtuar, qarkullimi i lirë, etj. Sepse kushti nëse duhet të uthtohet dikundi jashtë është edhe vaksinimi nga COVID-19. Nuk do të ketë mungesë të vaksinave, dhe fatmirësisht në bashkëpunim me Brukseli, me Bashkimin Evropian, ne i hyjmë në prokurimin e përbashkët Evropian, në prokurimin kontinental, sepse po t'ishim si shtetë, kush e di se kur do vinim në rend për të blerë vaksinën dhe për t'asilë këtu.
dhe fatmirësisht tashmë kemi siguruar mbi 800.000 vaksina. Sa? 800.000. 800.000. Po, për vendin tonë dhe jemi në rrugë të duhur dhe jemi në hap të drejtë bashkë edhe njëjtë sikur vendet e Bashkimit Evropian. Tashti, vendi jon, as rajoni jon, nuk është izoluar nga bota që të vlejnë rregullat të veçanta vetëm për ne, qoftë edhe ndaj udhëtimit, qoftë edhe ndaj vaksinimit, dhe do duhet që ti përputhemi të gjitha rregullave të organizatës botërore të shëndetësisë, dhe kështu do të veprojë dhe shteti jon, duke mos qëndruar si një ishull izoluar, por si pjesë e integruar e botës së civilizuar demokratike, dhe asnjë drejtë e cila do vlej për qytetarët e vendeve të bashkimit evropian, nuk do t'i mungoj ose nuk do t'i cënohet asnjë qytetari të vendit tonë. Dakor, zoti Grube, këtu po e përmbyllim këtë intervistë. Besoj se hapëm shumë tema, të cilët ndoshta janë edhe akoma tabu, por duhet të diskutohet, duhet të hapen edhe debate të tjera. Sepse vetëm përmes debateve, përmes diskutimeve, përmes bisedës gjërat mund të përmirësohen apo të lëvizin nga pika zero, që mos sillemi vazhdimisht në një rreth vicios dhe të tejkalon të gjitha paragjykimet ndaj njëri tjetrit për vazhduar më tej. Unë ju falenderoj shumë që ishit sonte në argument, edhe ju dëshiroj suksese sigurisht në punën tuaj më të tjerë. Shumë faleminderit juve, shumë faleminderit shtëpisë suaj mediatike dhe qytetarëve që na ndoqën dhe uroj që të na besojnë deri në fund dhe nuk do t'i zhgënjejmë. Ne do të mbajmë mend ato që e keni thënë dhe radhën tjetër kur do të takohemi do të flasim sërish. Faleminderit shumë. Të nderuar shikues, si ju ndoqët intervistën me zëvendës kryeministrin e parë në qeverinë e Republikës së Maqedonisë së Veriut, zotin Artan Grubi. Deri të martën e ardhshme, unë ju dëshiroj një shikim të këndshëm me programet tona në vazhdim. Ne shihemi të martën në të njëjtën kohë. Mirëmbrëmje.